aksident që ka ndodhur në barra. Ka qenë në shërbim. Doktor, si je? Mirë. Shumë mirë. Si duket? Mirë. Ka një thyrje të vogël në kocka publike. Po që jam pa problem. Shkemi. Ajo që mua më shqetësoj është fakti që punojnë si policisi i veshur me gjitha veshjet dalluse dhe asë nuk e uli fare shpejtësin, po ndërkohë që që ndodhë me qytetarët e thjeshtë. Kështu që kjo duhet nga bëjnë ne që të rrisim më shumë parametrat e sigurisë. Parametrat e sigurisë rrugore, kryesisht duke respektuar kalimin e këmësorve në vizat e bardha, respektimi semafor dhe gjithë shka tjetë. Respekte! Skuara! Sot i minister, si shte gjëndja e punojësit policisë i aksidentuar dje për para drejtorisë policisë? Ju sa për keni vizituar? Jemi me fatë që këtë djali ri punojës i policisë prej 5 muajsh, nuk ka dëmtime të paktyshme dhe gjendja e tij shëndetësore paraqitet tepër e mirë, që na jep mundësinë që ta kemi sa më shpejt përsëri në kuadër të forcave të policisë këtu në drejtorinë vendore të Durrësit. Ajo që dua të them në këtë komunikim me ju shkon përtej kësaj ngjarje. Fakti që ndodh një aksident rrugor brenda qytetit ku ka një kufizim të detyrueshëm të shpejtësisë së mjeteve. Fakti që në vizat e bardha goditet një punonjës policie, kjo pikë së pari duhet rrisi alarmin brenda policisë shtetit, brenda strukturës ngarkuar me sigurinë rrugore. Dhe imagjinoni, dhe e them këtë sepse ajo që është detyra e policisë është të mbrojë jetën dhe garantojë sigurinë e çdo qytetari të këtij vendi. Dhe ky aksident i ndodhur brëmë në Durrës është një alarm edhe një rritje përgjegjësisë së reagimit që ne duhet bëjmë për të garantuar që brenda qyteteve të mos tolerojmë askënd që ecën me shpejtësi te normave të lejuara. Kodi rrugore ka përcaktuar shumë qartë se sa është shpejtësia dhe kufizimi i shpejtësisë në rrugë. Prej ditës parë time në këtë detyrë kam kërkuar që të rrisim kufizimin e shpejtësisë edhe brenda perimetrit të sigurisë në shkolla, ku natyrshëm kjo ka dhënë një efekt, por ajo që duhet bëjmë dhe ja kam kërkuar jo vetëm drejtorit tonë këtu të Durrësit, por të gjithë drejtuesve të policisë në të gjitha qarqet, është që t'i bëjmë shembuj këto ndër ata të cilët guxojnë që për fat keq të vazhdohet një traditë e keqe e këtyre 30 viteve të xhirimit gomave, të shpejtësisë të normave të lejuar, të zhurmave dhe gjithçka tjetër. Dhe prandaj e thash që ky aksident i ndodhur dje në vizat e bardha, ndërsa kalonte një punonjës policie, është një alarm për vetë ne. Ndërkohë është detyra jonë që të rrisim sigurinë për gjithë qytetarët e këtij vendi. Dhe kam një apel edhe për gjithë drejtuesit e mjeteve, ndërkohë që sapo kemi mbyllur festat e nëntorit dhe përgatitemi për festat e fundvitit, duhet ta kuptojë gjithkusht që policia e shtetit do të rrisi kontrollet e veta për të garantuar sa më shumë siguri në rrugë, por pa harruar asnjëherë që siguria në rrugë është përgjegjësi edhe çdo drejtuesi mjeti. Dhe ne jemi duke përgatitur në fakt propozime të reja për ndryshime të reja në kodin rrugor, sepse vërteta është që nuk mund të përballohet dot një situatë e tillë e sigurisë rrugore pa rritur ndërshkimet për gjithë shkelësit e rregullave të qarkullimit rrugor.
dhe shumë shpejt ne do t'i bëjmë publike propozimet tona. Në fakt kemi mbledhur edhe nga struktura tjera, edhe nga njësit tjera, edhe nga njësit e qeverisjes vendore, propozimet që lidhen me kufizimin e shpejtësisë, pa harruar këtu çështjen e perimetrit të sigurisë kuadër paketës sigurisë shkolla, sepse dikush që ecën me shpejtësi brenda perimetrit të një shkolle, ai nuk mund të ndërshkohet një lloj sikur në një rrugë normal. Dhe nga eksperjenca të gjitha vendeve, ju e keni parë fare mirë dhe e dini fare mirë që një vepër penale e karakterit të shkeljes sigurisë rrugore ndërshkohet me dy fish nëse ajo ndodh pranë një shkolle ose në një zonë ose në një komunitet. Dhe prandaj na duhet që të gjithë këtyre shkelësve t'u dalin përpara në mënyrë që ndërshkimet janë ekzemplare, si në rastin fjalë, në mënyrë që ngjarjet e tilla të mos përsëriten më. Faleminderit. Faleminderit.